Kudo që fati të çojmë mia vërste larg shtëpis, në zemër ndjen të randojnë ndjenjë si plumbi munësisë. Adheu është ndër poezitë e para të Dragos Ilishit, poetit, kritikut e drejtorit të shtëpisë botuese Naim Frashëri. Sa kishte mbushur 33 vjeç, në vërsën e Krishtit, avioni me të cilin udhtonte nga Kina u përplas diku në malet e Siberisë, korrikun e 1963-shit. Në 90 vjetorin e lindjes së tij, e bija rrëfen prindrit. Ata ishin njohur në shkollë kur ishin në universitet këtu në Tiranë. Pastaj babai vazhdoi studimet në Moskë, mamaja e vazhdoi këtu dhe e ruajtën lidhjen e tyre. Babai nuk e mbaj mend sepse kam qenë vetëm 2 vjeç kur ai u nda nga jeta. Unë e njohti mat përmes kryesisht përmes nënësime. Beti Muçë ka quajtur yllin e saj polar. Përveç se ishin dy të rinj të dashuruar, ata ishin edhe dy miq shumë të afërt. Si drejtori të vetmes shtëpi botuese të kohës, ai pati meritën e zbulimit të talenteve, nuhatjes dhe nxitjes së shkrimtarve. Shumë vepra në historinë letrare, sidomos të viteve 60, i dedikohen pikërisht këmbgulës së Dragos Ilishit. Kadare nuk do ta kishte bërë të plot generali në një vepër letrare, nëse nuk do të ishte Dragos Ilishi, i cili ashtu siç kujton Kadare, gjatë një shëtitje që bënin në bulevardin e Tiranës, i thotë që pse humbe këtë xhevajer, ti duhet ta kthesh në një roman sepse historia ishte shumë e bukur. Për aq sa që gjallë, ai kërkoi jo vetëm të rinë në letërsi, por edhe afroi personalitetet e anatemuar nga sistemi komunist. Nga Lazgushi te Kuteli, Kokona e Shvarci për të sjellë në Shqip emrat e mëdhenj të letërsisë botërore. Në ato vite lufta e klasave sa vinte dhe forcohej, pati shumë vlerë ky qëndrim i tij i guximshëm që punsoi njerëz se cilët dhe ishin dënuar gjatë diktaturës. Edhe vet Kadare thotë që ndoshta me Dragon i zgjidhi punët shumë mirë Zotis, pasi nëse ai do të kishte jetuar, ai nuk do ta kishte shumë të gjatë, aludon për atë lirshmërinë dhe liberalizmin që ai mbarte në ide. 90 vite nga lindja e posuaj 6 dekada nga vdekja, Dragos Ilishi kujtohet ende nga brezi i shkrimtarve e përkthyesve si njeriu që u hapi udhët dhe i mbrojti nga të paudhët.